Tani pranvera paraqet një sezon që për secilin mund të them është sezon që sjell gëzim, mirë po një numër i madh i pacientëve dhe dita ditës neve na shtohet sepse paraqiten lloje të ndryshme të alergjive. Lulëzojnë lule, poleni, barishte të ndryshme që për disa persona vërtet paraqesin problem serioz. Tani unë do shpjegoj pak këtë temin alergji, për që të jem e qartë për pacientët. Që të zhvillohet një reakcion alergjik në organizëm, duhet që organizmi të bie në kontakt me një substancë apo me një alergen. Mirë po, që të memorohet, që organizmi të reagoj, duhet të përsëritet ky kontakt me këtë alergen, që të zhvillohet gjithë kaskada alergjike pastaj në organizëm. Kontakti i parë asnjëherë nuk mund të shfaqet një reakcion alergjik. Mirë po, kontakti i përsëritur zhvillohet një reakcion. Çdo substancë që bie në kontakt me organizëm memorohet. Kemi qeliza në organizëm që e memorojnë atë substancë dhe pastaj kontakti i përsëritur organizmi reagon. Dhe si reagon? Në organizëm krijohen disa antitrupa, të cilat pastaj reagojnë në kontakt me këtë substancë. Dhe si duke aktivizuar disa qeliza të cilët unë i quaj përgjithëse dhe ata janë mastocitet. Këto mastocite në brendësinë e tyre kanë disa mediator kimik, ku mediatori bazë për alergji është histamina. Dhe kjo është ajo pastaj që neve na zhvillon reaksionet apo simptome të ndryshme në organizëm, të cilët mund të jenë nga ato shumë të lehta, një kruarje, një kolitje e thatë, deri te forma më e rëndë që ne në mjekësi quajmë anafilaks dhe paraqet vërtet diçka situatë serioze që mund të na përfundojë me fatalitet. Dhe kemi raste të shpeshta. Të shëndojmë të thoni se një ushqim nëse e konsumoni për herë të parë nuk ka shanse që të shfaqë alergji. Duhet ta konsumoni disa herë që organizmi ta kuptojë se është një diçka e huaj dhe të reagojë. Kontakti i parë, që ne shpesh e kemi këtë problem me pacientët, kontakti i parë, as medikament, as ushqim, as substanca tjera inhalatore ose përmes frymarrjes që i marrim, nuk mundet që sistemi jon imun të reagojë. Mirë po, kontakti i përsëritur i jep mundësi organizmit apo sistemit imun që ta memoroj. Dhe kemi qeliza të rëndësishme që ne quajmë limfocite të memorjes. Kur ky e memoron, atëherë organizmi me kontaktin e dytë ose kontakt të përsëritur ndaj një alergeni reagon. Dhe reagimi mund të jetë nga forma më të lehta që i përmenda deri në forma më të rënda. Kush janë simptomat? Për kur duhet të shqetësohet një prind? Tek poleni apo tek alergjit inhalatore net përmes frymarrjes, simptomat e para që mund paraqiten te fëmijët është një skuqje në lëkurë, një kruarje në lëkurë, një rrjedhje hundesh, lotimi syve, një kollitje e thatë. Mirë po, në momentin që prindi vren diçka në ndryshim, paraqitet patjetër te mjeku am, pastaj te dermatologu për të konstatuar flitet për alergji apo flitet për ndonjë reakcion tjetër në lëkurë. Tani, ne në smundjet lëkurës shumica shfaqen me skuqje dhe kruarje dhe nuk do të thotë se gjithë janë alergji. Të thash, mekanizmi për alergji do me thënë duhet patjetër sistemi imun. Pasi që ne kruarje kemi edhe në shumë patologji tjera të lëkurës. Mirë po, deri në moshën 3-4 vjeçare nuk preferohet të bëhet alergotest dhe jepet ato medikamentet bazë, antihistaminikët janë në bazë 2 vjetëve jepen, edhe mbarësisht duhet kesh indikacion për të dhënë terapi. Alergjit medikamentoze paraqesin vërtet janë më serioze. Edhe çfarë është e rëndësishme, sepse kur të thuash se ka alergji nga medikamentet, duhet të verifikohet ajo. Do të thënë duhet jemi shumë të saktë. Është alergjik nga ai medikament ose nuk ka? Shfaqet me përsëritjen, do të thënë kur pacienti disa herë konsumon atë medikament. Përsëri, thash, simptomat ose klinika mund të jetë nga forma më e lehtë, nga një skuqje, ëjtje buzëve, ëjtje e syve, deri tek forma më e rëndë, ngushtim i frymarrjes apo kollabim i pacientit. Tani kur këtu do më lejoni patjetër ta shpjegoj këtë, se është shumë e rëndësishme. Kur themi ngushtim apo kollabim të pacientit, çfarë ndodh? Histaminën e tha se o mediatori bazë. Kur lëshohet kjo nga mastocitet, shkon dhe lidhet në sistemet të ndryshme në organizëm, atje ku gjenden receptorët e saj. Ku gjenden receptorët? Në enët e gjakut, në rrugët e frymarrjes, gjenden tek sistemi gastrointestinal apo sistemi i tregjes dhe sistemi i frymarrjes. Dhe tani, kush janë simptomat? Simptomat janë
duke filluar sistemin e frymarrjes. Pacienti tangohet për një ngushtim, për një pengesë në frymarrje. Përveç asaj, pacienti tankohet, me një marramendje. Kemi një tension arterial të ulur. Pse? Kemi zgjerim të enëve të gjakut. Në lëkurë kemi kruarje apo skuqje. Pse? Sepse receptorit i kemi edhe në lëkurë. Çfarë duhet të bëjmë ne që në fillim kur pacienti na tregon se e ka ditë se është alergjike dhe mund të ketë marrë gabim? Në mënyrë të menjëhershme duhet të gjendet një linjë venoze. Pse mund të kollabojë pacienti dhe pastaj nuk arrin që të aplikojë terapinë e duhur dhe të mbet metode vetme intramuskulare apo subkutane. Të dyja këto rrugë janë shumë më gjati duhet për të reaguar se sa linja venoze. Për të verifikuar, të themi se pacienti është alergjik nga një medikament ose nuk është alergjik, bëhet një alergotest. Ai alergotest bëhet, pacienti hospitalizohet dhe është vazhdimisht në mbikëqyrje të mjekut. Në fillim t'i jepet 1/4 e tabletës dhe pritet do zhvilloj pacienti ndonjë reakcion ose jo. Nëse jo, vazhdon tutje. Nëse shfaqet ndonjë simptom, ndërpritet ky testim dhe në moment i shkruhet te libreza se pacienti është alergjik nga ky medikament. Duhet të verifikohet sakt, sepse jeta nuk i dihet kur ai person do jetë i mvarur nga një medikament. Kështu që jam kundër asaj që vetëm nga një simptom të shkruhet te libreza se pacienti ka alergji nga ky medikament ose jo. Të bëhen analiza më të detajuara. Të verifikohet shumë sakt kur flas për medikament. Kur flas për ushqimet, e kemi shumë më të lehtë sepse edhe ne pacientit ku na jep në anamnezë, sepse anamnezën e kemi në bazën për të parë ka alergji ose s'ka alergji. Kur pacienti në anamnezë na jep, të dhëna se dyshon për një ushqim, ne japim një dietë, bëjmë një alergotest që mund të bëhet përmes lëkurës ose përmes gjakut. Përmes lëkurës e kemi më të thjeshtë dhe verifikohet është alergjik për shembull nga vezët ose nga peshku e kështu me radhë. Mirë, po medikamentet është serioze. Në nivel botror, alergjit janë vazhdimisht në rritje. Alergjit inhalatore ose këta përmes frymarrjes më të shpeshta. Tani, mvarësisht sezonale, periudhën e pranverës kemi polenin, pastaj periudhën e verës kemi barishte të ndryshme, periudhën e dimrit kemi mykun, vazhdimisht i kemi alergji nga qenë dhe macet, që shpesh këta mund të jenë alergjenët më të shpeshtë që mund paraqiten te fëmijët. Prandaj ndryshon, permanente i kemi alergjit ushqimore, nga ushqimet më të shpeshta susami, kikiriket, lajthiat e kështu me radhë. Sezonën dredhzat, kur fillon pemët, perimet sezonale, janë, për fat të keq janë në rritje. Dita ditës ne kemi çdo ditë në ambulantën tonë pacienta me alergji, nga shumë alergjen të ndryshëm. Nga faktorë të ndryshëm. Pse ndodh kjo? Ka qenë edhe më parë një situatë. Ka qenë edhe më parë, mirë po shumica ose nuk janë trajtuar ose nuk kanë shkuar, mirë kanë shkuar rastet më të rënda. Kur kanë dyshuar alergji nga bleta apo ndonjë alergji nga medikamentet. Tash ke personat e sepse simptomat rrjedhje hundesh, lotim të syve, kollitje, fëmijët janë të izoluar, nuk mund të dalin jashtë, edhe kjo i detyron që prindët t'i sjellin fëmijët. Trajtimi doktoresh të gjithë alergjive, nuk mund të shtim të gjithë pa alergjive në përgjithësi. Mbasi të arrim te diagnoza, duhet edukimi i pacientit dhe trajtim. Kur flas për edukim, do edukohet pacienti që sa më pak të bie në kontakt me alergjenin. Kur flasim për medikamente dhe ushqime ka shumë më lehtë. Mirë, po kur flasim për to inhalative, poleni gjërat, duhet patjetër të edukohet. I themi, shëtitje në natyrë të bëhet në mëngjes dhe në mbrëmje. Mbasi të kthehet prej pune, sepse poleni ka mundësi të depozitohet te tesha dhe te flokët, të bëhet një tush, të mos vlej, sepse vetë edhe gjatë natës pacientit mund t'i shfaqen simptomet. Të baj syzat të diellit, që mos bie kontakt me syt. Te ato që kanë reaksione alergjike më të forta, të mbaj edhe mask periudhën kur kemi më shumë polen. Kurse kur të vi puna për trajtim, është ai medikamentos, aplikojmë antihistaminik, Peros, kortikosteroid në format më të rënda, spreja të ndryshme nazal, pika për sy, edhe në forma më të rënda, u themi pacientëve këto që kanë alergji nga bleta,
gjatë shëtitjet në natyrë të marrim me vete antihistaminik vazhdimisht, do me thënë moment që ndodh pickim, me njëherë të konsumoj antihistaminikun dhe të shkoj në ambulantën sa më të afërt.